nuk pritej moderatori e njohur kandidon për deputete në Partinë Demokratike, zbulohet në cilin qark do të jetë. Moderatoria Orin e Bie kthehet në Partinë Demokratike për të kandiduar për deputete në zgjedhjet e 25 prillit. Në listën paraprake të zbardhur renditet e 18-a në listën e Tiranës nëpërmjet Ivi Kasos dhe Gentian Strazimirit. Në Bie ka qenë më herët zëdhënëse Partisë Demokratike dhe kandidate për drejtimin e FRPD përballë Belind Kolliçit.